gëzuar vitin e ri 2011 me televizionin Boeing. Në natën e ndërimit të viteve me 31 dhjetor, me fillim në ora 20, do t'ju dhurojmë një program të pasur festiv me këngë të bukura shqipe. Fjali, edhe kemi mbzjet kërë fjali. A, bukur, hajti e. Koncerti sonte përshkon shumë bukur. Kësha kërë fjala? Televizori Boeingit. Intervista. Urime gjithë teleshikuesve të TV Boeingit dhe gjithë shqiptarve, urime gëzuar vitin 2011. Kamera të fshehta. Gabime dhe shumë surprizat e tjera. Për këtë proces të presë Serbinë e Macedoninë, tha... Ministre e Shkencës Tarzan Milošević, ministre. I kam gabua. Ministre e Shkencës Tarzan i smunet me kanë kursësi. Prej fillimit edhe herë. Mo ka dole atjera në isha. Gjithashtu malet e Guiltin për nuk kam mirë. I gjithë programi do të përcillet drejt për drejt nga studio e televizionit Boeing. Na ndiqni dhe festoni vitin e ri me televizionin Boeing. Unë jam Alban Skënderaj, shikoni televizionin Boeing.